Ne në vazhdim në aktivitetet organizuar për javën çamë, pa dyshim që kemi sjell në një formë ndryshe të gjitha ato vlera të një krajine shumë të rëndësishme të Shqipërisë që shtohet kolana të vlerave të gjithë shqiptarëve. Mos harroni që çamëria është 5% më pak se Kosova nga pipamja e sipërfaqes, është vendi i miteve të mëdha aty ku përplasen qytetërimet Iliro-Pellazk me atë helonik, siç e përmend edhe Alketi, është vendi i tepullit Dodonës, lumit të Akeronit, Nikopolisit, e shumë momente të rëndësishme të historisë, do thoja, europiane dhe botërore, por pa dyshim që ajo tokë me kaq vlera do nxirrte edhe burra dhe gra të pirit, apo një papa, Marko Boçari, deri për të arritë tek atë cilët u flijuan pikërisht edhe gjatë genocidit të shqiptarëve të Çamërisë, por edhe gjatë regjimit komunistit që është Bilal Xhaferi, Temeseko, por edhe heroisi Ali Demi me shok. Ne këtë javë kemi organizuar me shumë aktivitete. Më vjen keq sepse sot ishte programuar dhe një protest para ambasadës greke, por e cila na u anullua nga policia shqiptare, sigurisht që duke shfrytzuar faktin e pandemisë. Gjithashtu, me 27 qeshor, në Klogjër, në Varrezat e Klogjërit, ne do të organizojmë homazhet për 3.000 shqiptarë Çamërisë të cilët vdiqën në atë zonë mas eksodit biblik. Është e turqme që kemi marrë një refuzim edhe për në Varrezat e Klogjërit, por unë po i bëj thirrje të gjithë shqiptarëve të Çamërisë, po i bëj thirrje të gjithë shqiptarëve që të vinë dhe të nderojmë dhe të bëjmë homazhe dhe të vëjmë lule në Varrezat e Klogjërit, sepse, siç e kam thënë, asgjë nuk mund të na pengojë dhe ne shqiptarët e Çamërisë do lodhemi së fundit. Ndërkohë, ne do të vazhdojmë duke filluar nga nesër, por siç nga java çame, të denoncojmë, të protestojmë, po dhe më shumë se sa kaq për një mendje lehtësie në rastin më të mirë, tradhti kombëtare në rastin më të keq, me atë që po ndodh dhe që po tentohet të ndodh me një VKM të qeverisë shqiptare, ku mjaftohet që 1% e njerëzve në një zonë të pranojnë që janë në këtë minoritet apo në atë minoritet dhe ajo zona kthehet automatikisht në dëgjues. E kemi denoncuar që në ligjin për minoritetet, ku Shqipëria na doli qytetërisht me 9 minoritete, 6 ka Kosova, ndërkohë që ne e dimë shumë mirë që gjysma e trungut shqiptar ndodhet jashtë territorit shqiptar dhe ne s'mund kemi 9 minoritete. Heqja e zonave minoritare nga ligji për minoritetet, të përcaktuara nga shteti shqiptar që në vitin 1937, kohën e mbretit Zog, tentativa për bërë një census i cili do të ketë për bazë vetë deklarimin që nuk ndodh me asnjë vend. Dhe po ju them shumë mirë, hapur dhe qartë, ka një vendim të gjykatës ndërkombëtare që në vitin 1933 që përcakton çështjen e komësisë dhe shtetësisë, jo çështje se si ndjehesh, por çështje fakti. Kush do të na dali grek, nuk e fakton dot këtë gjë, as me pensione, nuk e fakton as me deklarim, por pa dyshim, nërmjet parimit sui sanguis, pra që se ka gjyshen, së tërgjyshen, katra gjyshen, atëre ka të drejt. Pra, çështja e komësis, nuk është çështje si ndjesh, po është çështje qa je faktikisht. Ndryshe edhe në censur e radhës, kemi bëri betej para 10 vjetësh, do po t'ishte kështu, do t'i bëja thirrje gjithë shqiptarve, dhe besoj që do ta pranonin gjithë, që hajde deklarojmë që jemi amerikanë dhe po bëhemi shteti radhës i Shtetit Bashkuar të Amerikës. Ky është një idiotësi në rastin më të mirë, por sigurisht që është një arsye më shumë për të folur për Çamërinë dhe për Shqiptarinë, sepse janë gjallëruar në këtë krizë politike, ekonomike, një krizë totale të funksionimit të demokracisë, të gjitha ato qarqe të cilat nuk rreshtin, duke kërkuar vorjo e pirin, ndërkohë që Vorjo i Piri është veriu i Çamërisë dhe siç e tregojnë këto burrat më dhe historia, nuk ka dyshim që Çamëria ka qenë, është dhe do të jetë tokë shqiptare, sigurisht në një territor tjetër.